Flor Mumajes dhe Bruno, duke se po kalojnë një moment delikat në miqësinë e tyre shumë vjeçare, ndoshta Instagrami nuk thot gjithmonë të vërtetën, por fakti është se dy artistët nuk e ndjekin njëri tjetrin në rrjetet sociale. Asnjëri prej tyre nuk ka brenda asnjë reagim dhe pritet për t'u parë nëse kemi të bëjmë vërtet për një krizë të miqësisë apo ndonjë gjë e re do të dalë gjatë rrugës. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.